Kryeministri Edi Rama ditën e djeshme është ndalur me zbanorëve të fshatit Floqë të prekur nga tërmeti gjashtë ballësh, randisa ditë më parë, i cili shkaktoi mjaftëme jo vetëm me zbanorëve të këtij fshati, por edhe në Dvoran, Vidov, Qafzeze e të tjerë. Banorët e kësaj zone sot po përjetojnë ditë vështira. Ndalur me tyre Rama ka premtuar se të gjitha shtëpitë do të rindërtohen brenda verës. Pasi është ndalur në shatrat ku janë strehuar të dëmtuarit, ai ka vizituar edhe banorët që tashmë po qëndrojnë në ambientet e shkollës së fshatit dhe që janë edhe më të shumtë në numër. Në fshatin Floq, që ka qenë dhe një nga fshatrat më të dëmtuar gjatë tërmetit të disa ditëve më parë, të zonës së Korçës janë shkatruar krejtësisht 65 shtëpi dhe janë dëmtuar mbi 100 të tjera. Pran tyre nuk mungojnë ndihmat mjekësore dhe ajo që është për të theksuar, një pjesë e konsiderueshme e medikamenteve mjekësore është zhgrumbulluar bullnetarish nga vetë farmacitë e qytetit të Korçës. Krahas ndihmave ushqimore nga bashkia, qytetarët korçar nuk po i kursejnë ndihmat e tyre.